Djemë brëm arethorës njëzët e të sektorit për punë të brëndshme të tov ka arestuar 51 vjeqari në lë, i cili është kërkuar për vojti në dënimit me 4 vjetë të burke 10 muaj për veprën vjetje të rëndë. Pas arestimit realizuar me urdhër të gjikatës, i njëti është dorzuar tek autoritetet e burgu të Idrizovës. Po ashtu të ejten, janë arestuar edhe 3 persona për vojti në dënimit me një vitë të burke, sësë 27 vjeqar nga të tova, 59 vjeqar nga gjëpqishti dhe GS 25 vjeçar nga Slatina për veprat penale, hyrje paliqme në objekt luftarak, vrasje në tentativ dhe dhunë. Në rajonin e Tetovës dhe më gjërë në mas të madhe vazhdon të jetë prezente dukuria e vozitjes paleje me kategori jo adekuate me regjistrim të skaduara po individ të cilët nuk respektojnë dalesat ligjore për këtë kategori në komunikacion. Vetëm gjatë ditës së djeshme në këtë rajon janë daluar 10 persona paleje për qarkullim, po a që veturat të paregjistruara, 2 persona me ndalesë dhe 2 vozitës filestar, këta kundrëvajt janë sankcionuar në mënyrë adekuate.